këtu prapë thëmë me idejnë që me pas impulsit caktume, me dhe mesajët caktume, provokimit caktume, në përmjet ngjarjes që ndodh gjatë krejt shfaqjes. Definitivisht e keni arrit, mundet me pas cilë që shkon në publik me ndje, me kalune për një sër emocionesh në krejt shfaqjen, përfshirë këto edhe në momente qesharake, prej një skenës horror, ndoshta e ki një moment qesharak. Je aty në secilën reprizë dhe qysh ti e përjeton personalisht, pastaj reagimin e publikut edhe të themi suksesin që arrin përqimi ploti mesajit që keni doasht në fillim me bo. Po, më shkojnë tani reprizat, shkoj për plët arsye, një arsye është edhe kjo për me pa pak si më dhe reagimin e audiencës, si më thonë, na prej fillimit i ka ardhjera këti produkti, një produkt potencialisht e sukses, shumë tani kur kemi ardhë ma ofër premierës, na kemi pas një farloj bingje që jemi në rrug të marrë, vetëm do më pikpytje dhe dilemat kanë qenë, apë kamë komunikua, kamë transmitu, që ajo që na i kemi punu ta shiso kohë me audiencën. Po më duket që ka komuniku, nuk ka qenë e letë kjo vendim që me trajtu kështu Ismar Kadarenë, kështu Kamarën e Turpit, kështu personajnë e Alipasht e Pelenës, sepse na nuk e mitizojmë Alipasht e personajnë e Alipasht e Pelenës, edhe kështu kanë qenë dilemat, si pas informatave, komenteve, reviewjave, kritikave, njerës e kanë përqafu që ato që këna dash me thona, dhe reagimi, euforia, ehoja, ndaj shfaqës është i arzakonshëm, nështë adi ka te kalu pritjet në doj moment, se ka njerë ti hinë me një farë labirinthi, me një farë bubble, edhe tani të thu qka po ndodhë mrapa. Po në shkojnë sezën reprizë, po shkojnë reprizë me idejnë që edhe mi supportu krejtë kastën, sepse është një ekip shumë e madhe, qofte aktorve, qofte bashkëmëtorve, kreativet, teknik, po dhe të njëjtë në kohë me këshyre dhe reagimin edhe cëndon formësimin e shfaqës, qysh po ndodhë, skenë ma skene. Kjo shfaqe është produksion i madhë, është investim i madhë artistik, intelektual, fizik, teknik, po dhe investim i madhë financiar. Kjo shfaqe është një për shfaqeve ma ambicioze që i ka bote Teatri Kombëtar dhe kjo menajment pikrisht e ka marrë emrin Ismar Kadarenës, i ka marrë do artista dëshmum teatrit, qofshen ata që jenë teknik, qofshen ata që jenë kreativ, edhe po besoj që ka rezultu me një produkt të mirë. Ushtrimi vjen për me ju po, por qysh është për juve, Arment? Skena nuk është shumë skene ma dhe raporti me publikon është shumë intim, jeni ofër, këgja ofër me publikon. Sa të pengon ose të shtyn, si ndikon në fakt, kur sala është e vogële dhe ka që ofër me publikon? Në kësile i shfaqe, me thonë drejten, ma shumë... Të shfaqe është shumë e ma dhe. Po, në kësile i shfaqe, me thonë drejten, nuk është që kërkohet shumë intimitet, po përshka këtë thona infrastrukturore që i kemë, është kjo që është situatë, nuk është letë, është, si me thonë, është një presjan, po ka njera i është i mirë, se të mobilizanë, se është gjithë shka ofër, nuk mundësh me mashtru, asë me mshef kur gjo, që do një skenë matë madhe, diçka të vogële dhe mundësh me kamuflu, është qaqë ofër, qaj intimitet, po thamë sa është, ka njerë në garkes, po është edhe mobilizuse, se të detyran me pas një farë fokus i pak edhe matë madhe, për shkak të respektit që e ki për publiken, se na i shohim, për nuk i shohim, na e dim që jënë këto 2 metra ofër, po kur s'kemi kështu aj kontakt me publiken. E po, është aj mobilizimi që the edhe që vjenë dhe kushtrimi, është të rënsëshëm se shfaqja përveç që ka investim emocional, fizik, është edhe konstruktu me që lypë një farë saktësijet se cilit për i nesh, një farë fokusi prej fillimi dhe në fund për se cilit për i nesh, së është ndërtu me edhe në rafshin muzikor edhe në rafshin estetik, që duhet me pas një vëmendje edhe një vigilencë madhe për se cilit, edhe ardhja e kushtrimit që së është detyrushme një repriz, një rezor, po është gjithmonë jemi falendërusë se e kryon një mobilizim edhe të punëtor që në mra paskene edhe të nakrejtë edhe ja, shumë e shumë, ja. Pjesa muzikore që e përmende kompleton bukur, mrekullushëm, shfaqen, gjithja e pjesëve të përzgjedhura, por edhe këndimi, së bashku me krejtë kostën këndoni shumë bukur, besoj që kjo ja u ka shtu krejtë edhe disponimin të ujë edhe gjatë provave, por edhe sfidën edhe përgjëtsin, sepse jo gjithmonë një aktore ka qatë talent për me performu qaqë mirë në skenë, në aspekt këndimi. Po, mësaj dion, kushtrimi një ndër... Fillimisht, kër e ka pas fazën e përzgjedhjes të aktorëve dhe audicionin, e ka pas edhe qëllim edhe synim me përzgjedhje aktorë që edhe këndojnë.
Sidomos të gjerata e re që e ka bu audicionin, ka qenë rëndësishme edhe këndimi, edhe